këtu, mënyra si do të kryhet votimi konkretisht, edhe këtu ka modele të shumta. Kemi Kosovën, që e bën me postë. Por problemi është që duke e bërë me postë, Kosova ka një zonë të vetme zgjedhore. Pra ta kushtëzon që zona zgjedhore të jetë e vetme, sepse logjika është si fillim duhet vendosur ku do të përllogaritet vota e migrantëve. Pra do të përllogaritet aty ku ata kanë rezidencën e tyre të përheshme, pasi një pjesë e mirë e tyre janë të regjistruar. Të gjithë janë të regjistruar në zyrat e gjendjes civile, pra ka një rezidencë të përheshme në Shqipëri, pavarësisht se jetojnë diku tjetër. Do të përllogaritet në një zonë të vetme zgjedhore, pasi një nga propozimet, siç e dim, për reformën e tanishme është që të jetë e gjithë Shqipëria një zonë zgjedhore, apo do të përllogaritet sipas modelit që propozon Kriku, që e thash pak më parë, që emigrantët të kenë deputetët e vetë, pra të kenë zonat e veta zgjedhore. Në rast se do të jetë kjo e treta, atëherë votimi me postë nuk është e mundur të realizohet, por votimi do duhet të realizohet në teren, aty ku është. Prapë edhe këtu modele të shumta ka. Shumë vende e kanë zgjedhur këtë, është fare e thjeshtë, zgjidhet në përfaqësi apo në ambasada që ne kemi jashtë vendit. Aty të shkojnë dhe të votojnë emigrantët. Ka disa vende të cilat të lejojnë të hapësh qendra votimi edhe jashtë ambasadave apo konsulatave. Jo të gjitha lejojnë të, në mos gaboj, për shumë Kanadaja nuk e lejon, por në ato vende ku është e mundur, në bazuar në shifrat që shteti shqiptar ka, mund të hapen edhe qendra votimi jashtë ambasadave apo konsulatave. Kjo kërkon, nga ana tjetër, që votimi të jetë elektronik, pasi do duhet që të garantohet fshehtësia e votës. Pra kalojmë nga garantimi të drejtës së përfaqësimit të tyre nëpërmjet të zgjedhurve të vetë të drejtpërdrejtë, te garantimi i fshehtësisë së votës.